Wist je dit, ja? Wist je dit, ja? Ik kan het wel. Ja, maar ik present in mijn voice op het micro. Zak, goeie man. Goeie man. Chabon ne? Abon ne? Baba bot ne? Şu şehir emir. Çe emir emir. Te ay lol lol şu şehir siye. İk. Kabuşkan. Şu az egam dokun. Ya be puşkan be bimli kafe vla. Ya skam. Ya da mat istkum pa. Skam kuva kafe. Çe ki de çka seymir zet şun bedoga şla. Çiğan magaş kil kir. Egam çiğan geç. Hadi demeyin vla. Kaki meşkum. Stik akon meşku pa. Pa ne mojën e lo, hajde pim kafe. S'kam ku për kafe, kam qika shumë keq. Ku e qika? Spitali shika. Pa hajde të afrojën e me kërë lo. Hajde, hajde vlo, e të unë të afroj, s'ta një një mëj. Në shumë. Tjetra. Si flakë pak. Kjo është edhe të firma të lypa, së shëkona ty, tu kalu rrugës të da po shkeri këtu. E kam një haltë madhe, vlo. Qëfar halë e ki? Kjerë ma ka shkel qikën. A ka pështu? E pështu, ka pështu, po është shumë keqë. Doktore më tha, 72 orë kia fatë mas shumë ty me qitë jashtë venit, ose vdes. Zditë s'kum lonë njerë të kush pashku. Qa më jonë me ndimu? Po më vim pare, vlo. Doktore më tha që vishë është venit se s'ko shërim këtu. Këto s'ko shërim, a? Këtu nuk ko shërim edhe... Sa pare për donë? 400 mjera, më tha me qëku jashtë venit. Ushtë shumë keqë. Shumë e modhë të kaka. Më po vinë sa ma shpejtë. Po në 3-4 ditë... nuk mojë më ndimu. 3-4 ditë... më bëllë të bëfë shumë e vonë. Po të thirin telefon prapë. Prapë thërëm telefon... në ndimë dhe të bajë. Po të presë fali. Po që kjo është ojqik? Nuk është kjo e më zemër, jo. A ju mërë përët? Jo, shef, nuk në mërë përët. Qyrë vësi mërë? Pse? Po, na dështë të mishë me të utë, a shkej për altia. Ujtë? Mu.
Tërshu shima. Fik me përën! Tërshu! Fidhe në nësë! Tërshu! Në me gojë tërshu! Zoni përën kërta për përësh! Që fidhe të sopë tërshu! Vajvon! Përën gjoj! Përën! Përën i përët! Vajvon! Tërshu gojë në nësë! Tërshu gojë në nësë tërshu! Përën! Që fidhe të sopë tërshu! Kjo është, e? Po. Qa kje t'jo bati? Në që kryva punën në shkuvan parkenk me markerin. E tani? Tani erë kjo që e kam vrua me një valigje. Po mire, tani? Unë beta në kërë, kjo jadha një qanë. Cili? Kjo i dekni. Po, edhe? Kjo e vrajti edhe jam mërë qanëta. E, qka bënë e ty masanej? Si u largo kjerë ti, unë e rrda të nga të jo. A një vëdi qka të fuj? Po, a i vrami kërkoj falje babljokut? Babljokut? Po, babljokut. Kush je pare me falje në këtë qytet? Gjoni, pioni babljokut. Se me zemrës po pranën? Qka nëse e hupi punën, anë? Po, se merë vesh kërkush. Kërkush nuk e merë vesh. Ata vinë, hinë, bëngë, malin paret edhe dalin. Me maska, me armë. Edhe se merë vesh kërkush, as policia, as kërkush ish. Jo, s'ka shantë. Nuk është punë e letë kjo që po më thuti me parë. Qka nëse ne se na e kem një fëmi? Qa këshën bo për të? Normal që gjitha. Edhe s'ka gjitha të pare, s'ka kërkosh me e. Bash në halë njeri, kërkosh t'pini mërë. Qka po pret me bëhone? Një sms. Mirë, bro. Unë pranoj, po ty s'gudzon me kanë pjesë i sa i doje. U kry, s'ja janë pjesë i sa. U kry, cok. Ku mujna mu taku? Cok, shtëm? Qa vome? Qe? A kryte nëjsen? Njerë e gjallë zë më mi mube. Sdi qka bëj. Pablok, unë e kom një propozim. Qa propozim? Grua jem punë në bank. E thash, me thuj bankën. Qa po thu? Me thuj bankën. Qfar bongë dhe më thu? Më bongë, po, pare më do. Une, ja. Hej, hej. Ja, ja, ja. Hej, qika të dek. What's up, qika të dek. Lema të i burnin. Së është punë e burnis kjo. Ska fat. E kam një njëri në lagje. Kuba nëj. Është shumë i fort. Ka kere, ka armatim. Ka njerë sa dush, drejt që me hongër. Smoj. Ski zhjidhe tjetër. Kur s'pët një mën? Apo një mën e kush? Aja do me deka, do me lo me deka? Nuk i as ko, as kur gjë. E vet një zhjidhe është aja. Me shku të njeri, me fol, e bojna planin, gruja jem punë në bank. Ne jep informatat kur vim paret edhe shkuj me thejmë bankën. Kam parë ata. S'ti gjatë, s'ti mën kërkush. S'ka ko. E ty që do me lo me dek. Unë bëdu me t'i mu me mishë me shpirt. Për me meta e gjallë. Uaj. Kur se e babluki? Shkojnë atë kalzi rrugës. Hajde. Hajde, inkerë.